mendimin tënd, ti ke mendimin tënd. Gafa e Arber Hajdarit ka ndezur rrjetin social. Njerëz jemi, gafa bëjmë. Kot nuk ka dalë kjo shprehje. Së fundmi në rrjetet sociale po qarkullon një video e Arber Hajdarit gjatë mbrëmjes së dieshme në spektakël. Ai ka qenë duke komunikuar me Donaldin dhe i ka thënë: "Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment." I dashur Donald, trego respekt në komunikim, sepse nuk është normale që të bësh këtë lloj komunikimi. Unë kam mendimin tënd, ti ke mendimin tënd, duke bërë një lapsus, pasi Arbri ka mendimin e tij dhe Donaldi të vetin. Thank you.